Me rilevin e veçantë dhe pasurinë natyrore, plazhi i Currilave në veri të Durrësit mbetet një nga pikat kryesore turistike të qytetit bregdetar në çdo stin të vitit. I njohur për peisazhin piktoresk dhe ujin e kristal, plazhi i Currilave që ndodhet vetëm pak kilometra larg qendrës së Durrësit mbetet një ndër destinacionet e preferuara për qytetarët dursak dhe jo vetëm. Pasurtia dhe bukuria e detit nuk kalon pa u vënë re nga turistët, të cilët shpesh herë rikthehen vit pas viti për të shijuar këtu pushimet e tyre verore. Është një plazh i bukur, uji është shumë i pastër, vi prej disa vitesh këtu, pamja është shumë e bukur. Pushues shqiptar, por edhe nga vende të ndryshme të Evropës, gjithnjë më shumë po e zgjedhin këtë plazh për pushimet e tyre verore. Ata vlerësojnë ujin e pastër dhe natyrën e bukur që e rrethon atë. Po kënaqemi, zona e Currilave është zona më e mrekullueshme e Durrësit, shumë ujë i pastër, qetësi, relax. Kemi ardhur nga Italia, nga zona e Vicenzës, dhe preferojmë këtë zonë këtu se është zonë e qetë, edhe deti është shumë i pastër, edhe ka një ajrim shumë të mirë. Ka marrë 10 vjet, po si vjet që jemi më bukur. Më mirë, e ka më bukur, me gjithë mend. Si se janë dukur çmimet, me qenë se vini nga Italia dhe diskutohet shumë kjo pjesa për këtë tek ne? Po, me gjithë mend, edhe unë kam gati 10 ditë që kam ardhur, edhe më thanë që nga çmimet, ma të them të vërtetën, nuk po gjenë çmim stratosferë kështu. Thellësia e ujit dhe ekosistemi i pasur natyror janë disa prej veçorive që bëjnë të ndryshëm këtë plazh nga plazhet e tjera të qytetit të Durrësit. Për ata që preferojnë të eksplorojnë zhytjet dhe të shijojnë bukuritë e fshehura të detit, ky plazh mbetet vendi ideal.